Ky kryeministër më I zi që ka parë Shqipëria, I cili I la vetëm shqiptarët mira prej tyre për të përballuar pandeminë, e ku gjithë kanë hyrë në borxhe pafund. E nga xhepat e shqiptarëve kanë dalë 140 milion euro, nuk u ka rimbursuar asnjë lek atyre dhe mira e mira familje kanë tentuar me dëshpërim të përballojnë shpenzimet, ku kanë mundur kanë shpëtuar jetën e familjarëve tyre, e sot ndodhen në dramën ekonomike të pamundësisë absolute për të larë borxhet ku kanë hyrë. Ky individ, mbi të cilën rëndojnë 9000 vdekje të fshehura, të padeklaruara, e që lidhen në mënyrë drejtë për drejtë me Covidin, guxon e flet e shantazhon shqiptarët. Po I njëjti individ, I cili gënjen dhe sot e kësaj dite, duke ulur testimet që të duket sikur ulen numrat, për të vazhduar të gënjejë shqiptarët, ndërkohë që qindra të tjerë, në mënyrë të përditshme, sëmuren e nxjerrin miliona lekë tjera nga xhepi.